Zoti është më i madh se zemra jonë dhe njeh gjithçka. A don mesazh më të qartë se kaç? Është fjala që Gjoni na drejton në mënyrë konkrete sot. Zoti na njeh përtej perspektivave të tjerëve dhe perspektivave tona, përtej bindjeve të tjerëve dhe bindjeve tona të zemrës. Na ndoshta mundohet na menjëh diçan veti, por prapse prap nuk është e gjitha. E bukur është kështu. Zoti na njeh thellësinë e thellësisë, njeh të vërtetën tonë. Kjo gjë e bën praktike me Filipin e sidomos më shumë me Natanaelin. Nuk ka rëndësi se kush është në sipërfaqe, por Krishti njeh qartësinë e zemrës, bukurinë e zemrës. Prandaj mos ki frikë me kenë vetja, mos ki frikë me kenë original, mos ki frikë as pak, sepse e bukura që ndron këtu. Si Zoti nuk njeh askush, si ta njeh zemrën edhe thellësinë tënde, ai nuk ta njeh askush. Kuraju pra, vazhdo e duaj deri në pikën e fundit.